Kremtimi i vitit të ri merr më shumë vlerë kur bën sadopak të lumtur ata që janë më në nevojë. Për këtë arsye, Drejtoria Rajonale e Shërbimit të Transportit Rrugor në Elbasan dhe Bashkia e Elbasanit ju gjendën pranë në prag të festave familjes së Lirisë Korës në Bradashesh. Kësaj familje ju plotësuan sadopak nevojat e shtëpisë dhe tri fëmijëve me pajisje dhe orendi shtëpiake, ushqim dhe dhurata. Shumë faleminderit, edhe Zoti jeni më afër juve. Ti të gëzosh? Shumë faleminderit. Kryetari ka dhënë përparësi familjeve në nevojë. Gravat të vështuara. Ne kemi bërë shumë fakt për gratë, sidomos për ato që janë gratë. Nuk kemi se që janë, gëzohu me fëmijë. Shumë faleminderit. Kryebashkia ku Gledjan Latja i shoqëruar nga drejtori i drejtorisë së shërbimit të transportit rrugor Blendi Gonxha, vizituan nga afër këtë familje duke i premtuar njëkohësisht edhe mbështetje në vazhdim. Ne i kemi mbështetur gjithë gratë të dhunuara që kanë problematika me bonusin e qeras, i kemi mbështetur me vazhdimësi, me kopshet, me shkollat e fëmijëve. Faleminderit. Na kanë mbështetje për gjitha. Sot është një gjë e vogël që bashkëpunim edhe me Blendin, me Adin, me drejtorinë. Për mua është një gjë shumë e madhe. Të Zotit jemi mirë. Ju e dini që drejtoria jonë Elbasan është gjithmonë me një sjellje shëmbullore, solidare dhe përgjegjësie sociale, kështu që do jemi në suport të shpenzimeve dhe të ndonjë nevoje që mund të ketë për anën fizike. Na keni gjithmonë pranë në të drejtim. Falenderoj drejtorinë e Elbasanit. Faleminderit shumë. Edhe gjithë çunat e gocët e drejtorisë që ekipin që janë gjendur. Situata është, e shikoni që është prekse. Po edhe për nevojën vim, të jemi patjetër. Të bëhemi si kujdestarët tuaj. Ndihma ndaj stresave më në vështirësi ka qenë në fokusin e vazhdueshëm të Bashkisë së Elbasanit, e cila është mundur t'i gjendet gjithë një pranë, jo vetëm në raste festesh.